Shtetë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks kanë kujtuar historinë e shërimit të një vajze të sëmur pas lutjeve këmbgulëse të nënës së saj. Kjo grua ishte pagane e huaj dhe nuk i përkiste popullit të Izraelit. Për këtë arsye, ajo shihej me përçmim nga izraelitët. Çdo i huaj që nuk i përkiste popullit të Izraelit paragjykohej prej tyre. Por kjo grua, duke hedhur tej çdo përçmim dhe paragjykim, shkon dhe i lutet Zotit Krisht që të shërojë vajzën e saj, e cila vuante shumë. Pas një dialogu shumë domethënës, Zoti Krisht e shëroi vajzën e saj dhe njëkohësisht vuri në dukje besimin e madh që kishte kjo grua. Me të vërtetë që besimi i kësaj gruaje ishte shumë i madh. Plotërisht, ajo e adhuroi Zotin dhe ju lut për të bijem. Për asnjë moment nuk u tërhoqi nga kërkesa e saj, por me këmbgulje shumë të madhe arriti atë që dëshironte. Zoti Krisht kur pa besën e saj të palëkundur i tha: "O grua, besa jote është e madhe. Tu boft si do." Edhe bia u shërua që atë qast. Çdo njëri që thotë se është besimtar duhet ta tregoj edhe me vepra dashurinë për të mirën e tij, të familjes, të vendit ku jeton. Të krishterët ortodoks në meshën e sotme morën mesazhin e rëndësishëm se besimi vendosur dhe veprat e mira e afrojnë njeriun me Perëndinë, por edhe me njëri-tjetrin.